Një test real për dashurinë e Berishës për Gazmend Bardhin nga Mero Baze. Ka një jargavitje të madhe të Sali Berishës ndaj Gazmend Bardhit këtë javë. Riposton statuset dhe fjalimet e tij dhe përgjërohet se është gati të rishikojë gjithçka për një bashkëpunim me të. Për ulje e Berishës ndaj tij është përtej rëndësisë që Gazmend Bardhi ka në politikën opozitare dhe veçanërisht në copat e PD. Por rëndësia e tij është një javore dhe ai për Berishën ka shumë rëndësi deri me 29 korrik. Në atë që quhet votimi për kryetarin e PD, ku Lulzim Basha po shkon drejt rikonfirmimit, Gazmend Bardhi nuk ka gjë në dorë të prish garën Lulzim Bashës, se në fakt nuk është se ka ndonjë garë. Ai po ashtu nuk ka gjë në dorë të forcoj Berishën dhe sikur të strehohet tek foltoria që sot. E vetmja gjë për çfarë i duhet Berishës Gazmend Bardhi këtë javë, është të prish festën e Bashës që po martohet për herë të dytë me PD, këtë radhë pa shkes Berishën. 10 vjet më parë me 22 korrik 2013, ai u bë kryetar i PD-s me bekimin e Berishës për ball Oldashit, ndërsa 10 vite më vonë ai po bëhet kryetar i një pjese të PD pa bekimin e Berishës, dhe i vetmi halli Berishës është si t'ia prish këtë fest, e cila i prish atij monopolin e opozitës. Gazmend Bardhi duket i besueshëm kundër Berishës, pasi nuk është vegjël e Berishës, pasi e ka sulmuar Berishën më shumë se kushdo tjetër duke etiketuar si baba i Zenit. Është po ashtu i besueshëm në betejën kundër Bashës, pasi ishte krau i tij i djathtë në ndarjen me Berishën. Tani Berisha shpreson se ai do t'ia prish dasmën Bashës dhe për këtë është gati të përgjërohet pasi i duhet si aleat deri në fund të javës që vjen. Për kaq bëhet gjithë ky përgjërim publik i tij ndaj Bardhit. Për ta kuptuar se sa false ka Berisha këtë përgjërim, mjafton t'i propozojmë të ikë nga kreu i fraksionit të PD-s që udhëheq dhe të vendos aty Bardhin. Pastaj kemi një luftë reale mes Bardhit dhe Bashës për pushtetin mbi opozitën. Ky do të ishte një test real nëse Berisha kërkon bashkimin e PD, apo blerje deputetësh në favor të halëve të tij. Nëse ai do ta kishte shqetësim opozitën, atëherë me gjithë ato lëvdata që ka për Bardhin, t'i liroj vendin dhe të zgjidhet gjithë kriza e opozitës. Pastaj Bardhi me Bashën e kanë betejën më të thjeshtë dhe mund ta gjejnë gjuhën. Me të vetmin që askush nuk gjen gjuhën është Berisha, ndaj çdo përpjekje e tij për të joshur deputet, vetëm sa e rëndon problemin. Zgjidhja është t'i lërë vendin Bardhit dhe pastaj po të doj dhe ta shaj, nuk ka problem. Prap mirë i bën, më mirë se sa ta lavdëroj.